Me Indrit Marakun, producent politikës në 2 CNN, ndajmë sot një bisedë për atë se çfarë pam në parlament. Ishte mosbindja civile e radhës nga ana e demokratëve dhe brenda në institucion edhe në rrugë përpara bashkisë apo jo? Do të thënë meqense kishin paralajmëruar këtë protestën e dytë brenda kësaj jave. Kam pak frikë se me fjalën mosbindje civile po abuzohet, por nëse do mund ta cilësojmë si një vim të aksionit të shpallur më herët dhe në këtë sens po mund të justifikohet dhe përdorimi i fjalës, por në përgjithësi në kontekstin e politikës tonë kam frikë se mosbindja civile abuzohet si term përshkruar si një aksioni opozitar, është tjetër gjë realisht. Mosbindja civile, skena që kemi parë dhe më herët, por edhe sot në parlamentin e Shqipërisë, mund të konsiderojmë më tepër si një pamundësim i një jete normale parlamentare dhe në këtë sens do të ishte më i pranueshëm përshkrimi, mendoj unë. Çfarë pam sot nuk ishte asgjë e arsyeshme krahasim me çfarë kemi parë më herët, ishte një vijim, kemi parë dhe sezonet e kaluara të protestave, val të ndryshme shkojnë në vijim në protesta opozitare. Nuk mbajmë deputet që vrapojnë në oborrin e parlamentit dhe gardën që ndjek nga pas, policinë që ndjek nga pas. Kjo më duket absurde, domethënë. Kemi parë plot raste të ngjashme me vrap, me e buzqeshjes pastaj që ti marrin pak më me sportivitet, por realisht po kam përshtypjen që dhe palet e kuptojnë shumë mirë që vetë fakti që nuk ndodh për herë të parë të dyja palet apo të treja nëse do të përfshijim dhe forcat e rendit, pra deputetët mazhorancës të opozitës, por dhe ata të forcave të rendit, kam përshtypjen që e din pak a shumë se çfarë presim. Ne përgjithsisht kemi parë që ka momente që shtyhen. Po. Dalin këto titujt mediatik për plasje në oborrin e kuvendit dhe më pas rigjet qetësia, kjo përplasje mbetet deri diku aty, nuk konkretizohet ndonjëherë. Unë kur thash nuk më bën përshtypje vrapimi i një deputeti apo jo, sepse thash kemi parë në protestat e shkuara momente shumë të ashpra, shumë të dhunshme. Kanë qenë koha kur PD-n e drejtonte Lulë Zimbasha, në oborrin e parlamentit i kemi parë këto. Nëse të kujtohet kemi parë efektivet policisë të lënduara. Kështu që në këtë sens ka pasur protesta dhe më të ashpra, se këto ndaj thash që më duket gati abuzim me fjalën mosbindje civile. Kjo është më tepër një pamundësim i një jete normale parlamentare, nëse përkufizojmë kështu, mendoj se mund të qëndroj përshkrimi. Tani ngjarjet unë po i marr siç ndodhen, pra kronologjikisht, përveç përplasjeve jashtëdyerve të parlamentit, ishte edhe ky moment pastaj se dy protagonistë ka patur dita sot, tek i treti do ndalen pas pak me zotin Baçi. Darsula jashtë dhe Elda Hoti brenda sallës së parlamentit, e cila kërcënoi jetën e deputetëve të mazhorancës me parfum, siç ajo tha, pavarësisht se zonja Spiropali foli për një erë të rënd. Tani, këtu çështja është se hundës së kujt do t'i besojmë. Ne kishim gazetarët tanë në salën e parlamentit dhe nga gazetarët tanë mësuam që çfarë u ndje në ambientin e parlamentit nga ata vetë ishte erë parfumi. Nëse Zenë Spiropali, hunda e saj, ka nuhatur të tjetër gjë sepse ishte ajo njeriu që tha që ndjente erë benzine dhe për këtë arsye kërkoi pezullimin e seancës plenare, këtu pastaj do duhet futet dhe hunda e gardës në mes dhe dikush, një palë tretë ndoshta do duhet që të konstatojë, të kryet një akt dhe të kuptohet se çfarë u hodh realisht aty. Deputetja pretendon parfum, mazhoranca thot vinte era benzin, do duhet që dikush të marrë përsipër dhe të zyrtarizojë se çfarë ishte realisht ajo lënda. E sigurt është zonja Hoti u përjashtua. Zoti Hoxha paralajmëroi padinte deputetëve të opozitës. Pati një kontestim nga ana e opozitës sa i përket sjelljes së gardës së Republikës ndaj zonjës së Hoti. Në këtë sens nuk duhet harrojmë diçka. Mua realisht ai momenti nuk më duk sikur pati një tejkalim nga ana e gardës, nëse do të mbajmë në konsiderat dhe faktin që zonja Hoti kishte një precedent të rrezikshëm. Në seancën e kaluar ishte njeriu që futi atë lëndën ndjekse benzinën që më pas u përdor për djegjen e karrigeve. Në këtë sens, kur u pa vizualisht zonja Hoti që po hapte shishe dhe po derdhte në tokë lëndën që mund të ishte edhe thjesht ujë, por në momentet e para ti nuk e di. Rrezikshmëria e saj në këtë moment në sytë e gardës së Republikës është edhe më lartë për shkak të precedentit. Dhe garda ka detyrimin ta bllokoj fizikisht, sepse nëse nuk do bënte asgjë, çfarë do të ishte teorikisht hapi ardh i radhës, që të vinte flak, nëse do të kishte qenë vërtet benzin. Garda duhet marrë gjithmonë në konsiderat skenarin më të keq, sepse ka detyrën të mbrojë vetëm zonjën Hoti, po të gjithë deputetët dhe institucionin njëkohësisht. Kështu që nuk më duket reagimi i gardas në tejkalim. Ishte bllokim fizik që nëse ajo lënda do të kishte qenë vërtet benzin,
të mos kryej hapi i dytë ndezja e lëndës djegëse. Kështu që këtu nuk shikoj gjë, mu duk më, por dhe kjo mbetet për të verifikuar, ajo që ndodhi jashtë me prezencën e forcave të ndërhyrjes së shpejtë, ai episodi me Zotin Baçi, dorën në pistolet të pretenduar nga deputetët e Partisë Demokratike, kemi dhe një njoftim zyrtar të policisë së shtetit që thotë ta efektiv të forcave të rendit nuk ishin të armatosur, kishin vetëm pajisje mbrojtëse dhe shkopin e gomës. Pa. Kështu që këtu ne jemi në kushtet si, që konstatojmë pretendimet e dyja palëve, por më tepër se kaq për momentin nuk bëjmë dot, por çfarë të bëm përshtypje ishte prezenca e forcave të ndërhyrjes së shpejtë në ambientin e parlamentit. Kush i thirri është ideja? Kjo është dilema dhe pse. Si rregull mund të vi nga në momente të caktuara rrezikshmërie të lartë me urdhër të drejtorit përgjithshëm të policisë, për shembull, mund të jetë një rast nëse do të kërkohej nga kryetaria e kuvendit diçka e tillë. Por çfarë të ngren dilema gjithsesi është fakti që gazetarët tan raportuan se dëgjonin efektivet e gardës që drejtonin operacionin e mbrojtjes në oborrin e kuvendit, tu kërkonin efektivet policisë së shtetit që të largoheshin nga oborri i kuvendit. Sa ta po nxisnin këtë momentin e përplasjes edhe me demokratët. Për tekstaj është ideja që nëse do të kishte një urdhër që FNSH-ja jashtë praktikave normale futet në oborrin e parlamentit, minimalisht do të duhet të kishte në DNI, Garda Republikës dhe do duhet të kishte një lloj koordinimi. Kështu që ky moment i prezencës së FNSH-s është një nga momentet më të habitshme, të çuditshme dhe që duket një lloj tejkalimi nëse do në reagimin e forcave të rendit se përket protestës sotme. Arme pretenduar, thash këtu pamje të tregojnë gestin e bërë nga efektivi i policisë së shtetit, pra dorën e vendosur. Mund të shkëqen edhe spray, tha zoti Hodaj pak më parë. Këtë po them, ne shikojmë gestin, dorën e dërguar në brez. Por se çfarë mund të ketë në brez? Këtë praktikisht është një moment që vizualisht është i errët dhe ne të paktën me sy të lirë kemi të pamundur ta dallojmë nëse kishte armë në brez apo jo, kështu që këtu janë pretendimet e palëve për momentin dhe do duhet që të qartësohen dhe zyrtarizohen. Çfarë kuptoi zoti Baçi? Më lejo ta rikthej edhe një herë se çfarë komunikim me gazetarët fill pas këtij momenti që ne filluam pastaj ta shohim më me detaje edhe ta ngrim si moment për të parë mënyrën e reagimit të policisë. Ta ndjekim. Ishim duke hyrë brenda dhe gjithë policia me skafandra atje duke shtyrë zori pistoletën me mavurit të gjoksi. Duke shtyrë tutje. Ja ata plera që janë aty. Vetëm nga kamera. Dhe mund të gjenë kamerat atje, zori pistoletën këtu pasaj e filloi të gjuhet me ata. Po, absolutisht po. Dhe gjithë policia që është futur aty brenda është jashtë rregullat. Ishin shumë atë si isha vetëm unë. Me mua u përplas. Me mua u përplas me skafandrin që ishte përpara. I kanë drejtuar armën deputetëve të kuvendit të Shqipërisë. I kanë qulluar ato në vendin e punës. Nuk kanë ndodhur kur në 34 vite që në ambientet e brëndshme të kuvendit të hynë forcat speciale të kuvendit Shqipërisë për të dhunuar, më fal, të policisë shtetit për të dhunuar deputet të kuvendit Shqipërisë. Kjo është fytyra e vërtet e një kriminali që është në kryet ministrisë brëndshme, një ushtari të bandave Durrësit e një kryeministri që emron nga ministri i brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë, kë urdhrojnë bandat e Durrësit dhe gjithë Shqipërisë dhe mendojnë se do të trembin me forca speciale deputetë e kuvendit të Shqipërisë. Ta harrojnë. Është e paprecedentë në një demokraci që të ndërhyjnë forca speciale të policisë së Renea dhe forca të tjera speciale ndaj deputetëve. Nuk ka shkelje e hapur e ligjit e kushtetutës. Pse? Për të mbrojtur narkosin, për të mbrojtur parat e vjedhura, për të mbrojtur një regjim që përshkatron Shqipërinë. Mos bindja civile do t'i krej. Tani, duken shumë në alarm demokratë, do me thënë, ne pa momentin më vendosën pistoletën në gjoks, demokratët të kërcënuan bal për bal me armë brënda parlamentit, brënda vëndit të tyre të punës, se përsëriti edhe zoti Bardhi pak më vonë, teksa njoftuan edhe kallëzim penal për zonjën Spiropali, ministrin Hoxha, drejtorin e përgjithshëm policisë, drejtorin e policisë së Tiranës, edhe një pjesë prej atyre policëve që ishin sot në gardin para parlamentit. Jo, akti pretenduar nga deputetët e opozitës dhe nga vetë zoti Baçi është mjaft i rëndë nëse vërtet ka ndodhur në një veprim të tillë. Zoti Baçi pretendon se i është vendosur armë në gjoks, që është komplet më
një akt më përtej, më i përshkallëzuar se sa dorat e karma apo prezenca e vet armës në brezin e polici në një moment të tillë. Kështu që un kam përshtypjen me aq shumë kamera sa kishte aty në atë moment, nëse vërtet është nxjerr një armë dhe është vendosur në gjoksin e deputetit, kam përshtypjen që është e pamundur që një kamera mos ta ketë kapur. Kështu që ne jemi vetëm pak minuta mbasi ka ndodhur ngjarja dhe thash është ende e pamundur me pamjet që kemi në dispozicion të japim një vlerësim të tillë, por në Parim Zoti Baçi fill pas këtij momenti është shumë i ashpër, kështu që diçka ose verbalisht ose një shtyrje më e fortë ose jo, një verbalisht prekje, është gjë tjetër, verbalisht mund nuk mund të ketë ndodhur. Zoti Baçi është mjaft konkret në pretendimin që ngre, nuk thotë thjesht në gjoks, kështu që është tjetër gjë të vendosësh dorën në brez, ku polici teorikisht mund të mbaj apo jo armën, dhe është tjetër gjë nëse nxjerr armën dhe ja vendos deputetit në gjoks. Është veprim shumë i dukshëm ky i dyti. Ndaj po them që me gjithë prezencën e kamerave që ishin në atë moment dhe rrethonin këtë grumbull të protestës, ka përshtypjen do të ishte pamundur që të fshihet një akt i tillë nëse vërtet ka ndodhur. Dakord, kallëzimi penal pasaj se kemi bërë edhe më herët të diskutimin se duket si një luft padish në spak tani e kallëzimesh. Kjo është pjesë e presionit politik, kam përshtypjen. Që shpeshherë ti dalësh para një gjë tjetër që mund të ndodhë nëse ti mendon se majoranca mund të jetë edhe më ashpër në seancën tjetër të radhës në raport me ty, ti mundohesh ti paraprish kësaj dhe ti thuash indirekt majorancës që shive se do përballesh me pasoja nëse te i kalon reagimin tënd. Kështu më ngjan më tepër një lloj presioni sa dakord, sa seriozisht e edhe demokratët në këtë aksion të radhës që ka nisur prej të paktën 2 javër se, du me thënë, edhe pamin që shirinim sot nga Zoti Sula, që se thash, ndava në dy protagonist Elda Hoti brënda në salë dhe Zoti Dëshnor Sula jashtë salës të parlamentit. Sa do që e merte me shumë seriozitet edhe atë momentin e shtyrjes në forcat dhe policisë, për sëri kishte momente edhe humori dhe busjeshi, edhe pse në fund pastaj tregonte edhe shenja të asaj përballje me gardën. Dgjoj, tim përmendë zotin Sula, që sot kishte zgjedhur të ishte, le të themi, protagonist në një farë mënyre i protestës, dhe vetë zoti Sula na ka mësuar që ditë të jetë, le të themi, ditë të dalloj, ditë të spikas mes të tjerëve, me gjuhën, me veprimet, me shumë elementë të tjerë, që të gjitha i kreu sot nuk i la të shkonin dëm, le të themi. Ndonse ishte më ndezur paraditja sot me parlamentare, prapë zoti Sula arriti të nxirrte veten, të dallonte. Kështu që ndoshta mund të ketë edhe një koordinim, shpeshherë brenda grupimeve në kur ka aksione të tilla edhe ndahen role dhe detyra, kështu që nuk do të kishte asgjë e habitshme deri këtu, por mua për te veprimeve konkrete më bëri përshtypje një deklaratë e të morë Alizotit gjatë dy protestave ditës sotme, sepse mos harrojmë që ishte edhe protesta tek bashkia që më pas u kthyen tek parlamenti dhe u bashkuan në një. Tomor Alizoti praktikisht kishte një apel për Sali Berishën, teksa deklaronte se nuk mundet me xhiro në bulevard Edi Rama dhe i kërkonte Sali Berishës të ndajë mendjen se çfarë do të bëjë. Është një deklaratë e tij e raportuar në media të ndryshme gjatë ditës sotme, kështu që kam përshtypjen që përtej po konkretizohet dhe mes vetë demokratëve, le të themi, një lloj nevoje për të kaluar për të mos mbetur tek tok elementet që ngjajnë më tepër natyrës dekorative, siç ishin për shembull veprimet dhe deklaratat e zotit Sula, por për një vendim tjetër, për një qasje tjetër që do të teorikisht do të mund të sillte ndoshta një zgjidhje. Kjo rrugë që ka nisur me këtë aksion që ata e konsiderojnë mosbindje civile dhe unë ta thash se si e mendoj, më duket si shpërdorimi i termit, po krijohet një lloj qartësie dhe mes vetë demokratëve që ka pak gjasa që t'i çojë në një rezultat apo në një produkt konkret. Kështu që nëse duan diçka, po vinë thirrje ndaj leadershipit, kam përshtypjen që nuk do të jenë të vetme, mund vinë të tjera në ditët dhe javët në vijim për një ndryshim të qasjes. Ne dimë për shkak që Partia Demokratike ka njoftuar një zhvendosje të protestës në Strasburg për të njoftuar deputetët e Parlamentit Europian dhe për të sensibilizuar dhe ata për çfarë po ndodh në Shqipëri. Është një element që teorikisht bëhet edhe në rrugë diplomatike, nuk ka nevojë që të organizosh një protestë
në Strasburg për këtë, kam përshtypjen që rrugët diplomatike ndoshta mund të ishin edhe më efikase, nëse do aq më tepër kur ne pam pak dje apo pardje nuk më kujtohet sa kur kishte profesorë të ambasadës britanike në selinë e Partisë Demokratike, nuk ishte një përfaqësi e nivelit të lartë, por vetë faktin që ambasada britanike, vend nga i cili Sali Berisha është shpallur gjithashtu non grata, dërgon njerëz gjithsesi për të mbajtur një kontakt me Partinë Demokratike, për të biseduar me zyrtarët e Partisë Demokratike, që sigurisht nuk janë Sali Berisha, janë të niveli tjetër, më dytësor apo tretësor nëse do, por mbeten zyrtarët e Partisë Demokratike që njohin si lider Sali Berishën dhe më duket një element mjaft konkret. Unë kam përshtypjen që kjo rrugë e hapur diplomatike ndoshta në këtë sens mund të ishte edhe më shumë efikase se sa këto elementet e protestës në dyert e Parlamentit Evropian që mund të kapin disa titull mediatik, por nëse qëllimi është që të njohim le të themi ndërkombëtarët me realitetin shqiptar, kam përshtypjen që kanali diplomatik do të ishte edhe më funksional se sa thjesht një protestë. Të pyes sepse më bëri pak përshtypje, ndoshta po ndodh çdo javë më shumë. Shumë pak demokrat përfshihen në këtë pjesë të aksionit, të paktën në parlament. Më thënë, shohim po të njëtët protagonist. Unë veçova zonën Stula pak më parë, ti the njëhet edhe për fjalimet dhe qëndrimet e tij. Zonja Hoti ndoshta është hera e dytë që bëhet pjesë, por të tjerët janë po të njëjtët. Flamur Noka, Bledion Albati, Gazmend Bardhi, Albana Vokshi. Më thënë, janë po të njëjtët. Janë ata që konsiderohen besnikët e Zotit Berisha, ata që kanë marrë drejtimin e qarqeve për zgjedhjet e ardhshme, por nuk shohim të tjerët përfshihen, që ndoshta mesazhet dhe zërin mund ta kenë shumë më të fortë, por jo aksionet, se edhe Zoti Bardhi nuk është se përfshihet në aksione. Pra nëse e shohim, nëse Korreshi, Albati dhe Sula shkojnë të përleshe me policinë, Gazmend Bardhi shkon aty dhe thotë, çfarë po bëni? Po të që, rolet në grup janë të ndare dhe Zoti Bardhi për shumë ka detyrën njëri që do bërtas dhe do alarmoj për çfarë po ndodhë ndoshta. Por për te shakaz dhe batutës, është e vërtetë konstatimi ynë që jo të gjithë marrin pjesë, janë pjesë e këtij grupi të zjarrit nëse do, që janë gatshëm të përleshen, të përfshihen në konflikt direkt, herë me deputetët e majorancës e herë me profesorët e gardës së Republikës, por nga ana tjetër unë kam përshtypjen që ka dhe mjaft të deputetë të tjerë që kanë këtë skepticizmin që për të cilin fola pak më herët, rruga e nisur ku të çon. Dhe mos harrojmë që majoranca ka bërë të qartë tashmë që prej një viti kur u ndryshua rregulloria e kuvendit, ndeshkimet janë mjaft të ashpra, me përjashtimin nga kuvendi, nga punimet e kuvendit shkurtohet dhe rroga, nëse ka dëm konkret 12 milionë si ajo e karrigeve. Për pajise, si që ajo e karrigeve, është një kosto tjetër që do të mbahet nga rroga pasardhëse, kështu që ka penalitetet që jo vetëm të mbajnë jashtë jetës parlamentare, po ka penalitetet për deputetët që janë dhe të natyrës financiare. Dhe ky aspekt është një tjetër element më shumë pse më herët thash mos bindje civile më duket e shpërdoruar si përshkrim, sepse kush vendos të bëjë mos bindje civile nuk pyet për pasojat. Ndërkohë që ne shikojmë që është një grup që është mjaft i vetëdijshëm për pasojat e aktit, nuk del kundër, qëndror aty, por nuk përfshihet në mënyrë direkte. Se cili bën në logarit e veta dhe kam përshtypjen që edhe pasojat apo rrëdhojat mund t'jenë një pasqyrim i këtyre vendimeve më pas. Dakor, do të shohim nëse do të ketë një vendim nga ana e demokratëve të mbledhur në steli pas përfundimit të qëndresës së ditës së sotme dhe do të shohim nëse do të qëndrojnë të njëjtit version për kërcënim armë nga ana e policisë. Apo jo, mbetet një nga lemet e ditës sot, besoj? Sigurisht, është një pretendim që thash është mjaft i fort, por unë e përsëri dhe njërë tjetër, nëse vërtet një armë është nxjerrë dhe është drejtuar ndaj një deputeti, është një akt tepër i rënd, por e kam përshtypjen do të ishte i pamundur të fshihej në prezencë aq shumë kamerave sa ishin aty në ato momente. Dakor, të drejtë, faleminderit edhe për sot.